Tash e kemi në kryeqytet vetëse ka filluar të ndërtohet një ndërtesë e cila është mbi 40 kaç më zgabosha. Edhe është në një hapësirë, për na që si na mësu, është në një hapësirë shumë të ngushtë, edhe është në një vend të cilin nuk po mundemi me e pa. Në aspektin që fillimisht e paramendon se si mund të jetë një ndërtesë e tillë. A jemi të aftë edhe a kemi vendin me e thonë kështu të gatshëm për me pas ndërtesa 40 plus katet? Vendin konsideroj që e kemi, sepse lokacioni për lokacionit ka ndryshime në kuptimin e cilësive mekanike të tyre ose të performancave të tyre. Ndërsa jam shumë i kënaqur me ju thonë sinqerisht që këto projekte kryesisht i kanë bërë njerëz të fushave tona, kuadri jon, që kanë dalë prej studimeve tona. Dhe është pa marrë parasysh, nuk e gjykoj në aspektin arkitektonik, e gjykoj në aspektin strukturor, e gjykoj në këtë aspekt. Mendoj që vlerat tona janë vlera të shtuara për vendin ton, kur kemi kuadër që bëjnë edhe dizajne të tilla, që janë konkurruese ndoshta edhe për rajonin. Dhe është një gjë që është ne vlerësojmë shumë pozitive. Sepse për me projektu një objekt të tillë që ka aq lartësi të madhe, duhet shkallësi, dije dhe kompetenca shkencore goxha të thella. Po, që është shumë e komplikuar. Është shumë sfiduese, pra. Është shumë sfiduese, janë shumë parametra, janë shumë variacione, janë shumë fenomene natyrore që duhet me i marrë parasysh, me i projektu që ai objekt me qenë për 500 vjet, që me ju regjistu krejt aty në fenomeneve. Apo vazhdon ende të jetë ai konflikti arkitekt-ndërtimtar? Se gjithmonë këta e kanë atë luftën. Në këndvështrimin tonë të inxhinierisë së ndërtimit, ne ju themi arkitektët që na me ju jemi si mishi dhe thoni, që jemi të pandashëm. Është çështje subjektivizmi i profesionit, po në fakt ne pa arkitekt nuk mund të jetojmë. Dhe ne mendojmë që edhe arkitektët e kanë fatin e lidhur me neve, sepse për me realizu një projekt që është atraktiv, që është modern, që është i mundur për me pas, atëre duhet për mes strukturistit. Që diferencat mund t'jenë gjithmonë, po mendojmë që ato mund t'jenë edhe në momente caktuar edhe subjektive. Do më thonë, universitetin e kemi në Prishtinë. Edhe Prishtina kritikuan, po rritet, po zgjerohet, do të thotë për dikën që vjen një herë në vjet, she çdo herë një ndërtesë e re, çdo herë. Po çu shihni ju si që i takoni kësaj lamie, çu shihni çka po ndërtohet edhe çu po zhvillohet kryeqyteti? Detyra jonë si strukturist është ne merremi me ndërtimet dhe me strukturat. Nuk i japim fort drejt vetes me bë gjykime në aspektin e organizimit hapësirës. Normalisht gjithmonë ka hapësirë për komente dhe për kritika, absolutisht, po në momente caktuara edhe për lëvdata, sepse ka dhe punë të mira. Akoma si qytet kena shumë nevojë për rritje të infrastrukturës, për përmirësim të infrastrukturës, për rritje të cilësisë së jetesës. Dhe kjo është mundësi e hapur gjithmonë, çka është më rëndësi, fakulteti jonë, institucioneve të vendit, domethënë qoftë ministrive, po qoftë edhe komunës Prishtinës, gjithmonë ju ka ofruar një mundësi të shërbimit që nëse duhet analiza të thelluara, nëse duhet studime shtesë, jemi hapur, absolutisht jemi hapur.